Hoxha, në vendin ton kemi bë 5 dhëndor me kryq. Dhe pastaj bëhesh milioner. Ti je milioneri më i dështuar në dynja nëse e ke humb evladin tan. Subhanallah. 5 dhëndor të vetëm një fshati tonit janë njerëz me kryq. Por çfarë arsye? Po vajzat tona në Zvicër, në Gjermani, në Suedi, në Francë, e kështu me radhë janë martuar me krishterë. Dhe ti ende mendon që atje do të kesh ndonjë ardhmëri dhe mendon që do të kesh ndonjë dobi. Çfarë hajri ka nga ajo pasuri? Ku ty të rrezikohet evladi yt dhe pastaj bëhesh milioner. Ti je milioneri më i dështuar në dynja nëse e ke humb evladin tanë. E hijreti bëhet nga një vend ma shumë i keq në një vend ma pak i keq. Nga një vend në të cilin rrezikohet imani në një vend që nuk rrezikohet imani. Nga një vend ku të rrezikohet evladi në një vend që nuk të rrezikohet evladi. Dhe jo e kundërta. Dhe është Allahu që mos tjetë ashtu si ne mund ta paramendojmë, mirë po pasojat mund të shifen shumë ma vonë.